Në ditën e dytë të mbledhjes në Tiranë, Komiteti Parlamentar i Stabilizim Asociimit BE-Shqipëri nuk arriti ta miratonte rezolutën e përbashkët për shkak të votës kundër nga opozita. Deputetët e Partisë Demokratike dolën kundër këtij dokumenti me arsyetimin se në të nuk ishin të përfshira propozimet dhe rekomandimet që opozita kishte bërë. Ne tashmë e kemi publik dhe me votë në kuvendin e Shqipërisë mbështetjen ndaj procesit integrimit europian të Shqipëris, por pa dyshim nuk mund votojmë pro një rezolute ku nuk pasqyrohet asnjë prej amendamenteve apo shqetësimeve të opozitës që në këndë vështrimin ton japin një pasqyrë reale të situatës në vend. Deputetët demokrati qëndruan në votë të skundër edhe pas insistimit të eurodeputetëve, të cilët parlajmëruan se kjo gjë mund të ndikonte në ecurin e negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Dua t'u them kolegëve shqiptarë që ne kemi patur një shkëmbim të dobishëm me ju dhe kemi parë që ka dallime në mendime. Nëse votoni kundër dhe rezoluta nuk miratohet, do të çonte mesazh negativ. A mund t'ju kërkoj ju lutem të bëni abstenim? Kjo do të tregonte se ka dallime të ndryshme. Kjo vot kundër u parapri nga diskutime dhe në disa momente debate mes përfaqësuesve të opozitës e majorancës, që edhe në këtë tryez shfaqen qëndrime tërësisht antagoniste që i kanë në muajt e fundit në parlamentin shqiptar. Kam përshtypjen që interpretimi i gabuar i rregullores nga ana juaj në atë moment e hodhi poshtë, por nëse ndjekim të njëjtin parim, atëherë ky amendament është i miratuar. Zonja Tabaku, unë ju falenderoj shumë që disa ta herë që ju vlerësoni kapacitetin tim në drejtimin e mbledhjes. Nëse ka një standard pastaj për amendamentet tona dhe një standard për amendamentet e kolegëve të tjerë, kjo pastaj na vën në tjetër pozitë. Në këtë tryez, deputetët demokratë sollën edhe ankesat për procedimet e qytetarëve që mbrëm dolën në protest në 6 pika të ndryshme të vendit. Një pjesë e kolegëve ishin në komisariatet e policisë sepse disa protestues ishin arrestuar, kështu që ne duhet të ishim me protestuesit e opozitës. Diskutimet dhe debatet e ndezura të parlamentit shqiptar t'i sjellim po këtu, po me aq pasion, por nga ana tjetër të dëgjojmë edhe kundërshtarët, edhe mendimin.